është burgu i sigurisë lartë të Pekinit. Burgu ndoshta i sigurisë lartë më i rëndësishëm në Shqipëri, një prej burgjeve ku ndodhen pjesa më e madhe e të burgosurve me burgim të përjetshëm, si dhe të burgosurve me dënime të rënda. Është një burg i cili ka ardhur në qendër vëmendjes pas ngjarjes së javëve të fundit ku njëri prej të burgosurve me burgim të përjetshëm vrau një tjetër burgosur me burgim të përjetshëm sipas të dhënave të shtypit. Ishte çështje e një vrasje gati-gati me pagesë për llogari të një personi me të cilin personi që u vra kishte hesabe. Po si është situata në burgun e Pekinit? Në fakt, më shumë se situata e sigurisë, ne do shohim një mënyrë se si funksionon normalisht një burg, cila është jeta në burg, si janë të burgosurit izoluar, çfarë shërbimesh i ofrohen atyre dhe si qëndrojnë aty. Thash, është një burg i cili ka rreth 500 të burgosur, pjesa më e madhe burgosur me dënime të burgime të përjetshme, dënime të rënda, janë për vrasje, për organizata terroriste, organizata kriminale. Pjesa më e madhe e tyre janë njerëz, pra thash, kanë dënime të mëdha. Do shoqëroi drejtori i përgjithshëm i burgjeve që nga momenti i parë i hyrjes në burg, si edhe drejtorët e sigurisë të sektorëve të veçantë. Natyrisht që brenda burgut ka element sigurie, ka zona që janë rrepsisht ndaluara për të filmuar, është ndaluar po ashtu të filmohen një pjesë e të burgosurve që nuk munden, por gjithsesi ne do mundohemi të bëjmë më të mirën e mundshme për të kuptuar se çdo të thotë ti jesh në një burg sigurisë lartë. Është burgu i vetëm në Shqipëri që ka dhe regjimin 41 bis. Është i vetmi ku izolohen dhe dënuarit me 41 bis. Pas kalimit të pjesës parë, perimetrit të parë të sigurisë, jemi në brendësi të burgut, po të pjesës administrative të burgut të Pekinit. Drejtor, përshëndetje. Si kalon? Si ke qenë? Si jeni? Mirë. Si shkojnë gjërat? Kjo është pjesa administrative. Kjo është pjesa administrative, pra këtu jemi në regjimin e jashtëm të në pjesën e jashtëm të sigurisë së burgut. Ku janë punonjësit dhe nuk ka të burgosur. Po, ne këtu kemi disa godina, kjo është godina e policisë, ajo është godina e forcave speciale ku akomodohen punonjësit e policisë kur kemi shërbime të përforcuara apo kur rrinë në mbështetje dhe shërbime brenda. Kjo është godina e policisë normale dhe ajo është godina e drejtorisë. Dhe ne do kalojmë tani elementet e tjera të sigurisë për të hyrë në perimetrin. Ne do kalojmë të gjithë elementet e sigurisë që të hyjmë në pjesën e regjimit të brendshëm shumë të burgut. Ku janë dhe të burgosurit? Ku janë dhe të burgosurit? Pyetjet e mia janë çfarë s'lejohet të filmojmë dhe çfarë s'na lejohet të shohim? Do ta shikojmë burgos. Sa u kaluam elementet e sigurisë? Në momentin kur punojmë dhe ky është këtu jemi çeku i dytë, domethënë pas atij që bëhet në hyrjen e parë. Ky është çeku i dytë. Siç e shikon, kemi të vendosur portën detektor dhe skanerin për kontrollin e ushqimit. Këtë i kalojnë të gjithë, edhe familjarët, edhe personeli. Personeli vjen nga krahu i majt, familjarët vijnë nga krahu i djathtë. Familjarët vinë andej, personeli vjen këtej, në të njëjtin çek, në të njëjtin sapo punojësit hyjnë brenda, vendosin fingerprintin në pajisjet e sigurisë, është sistemi hyrje-daljeve dhe këtë fingerprint është vetëm për personelin. Për personelin dhe për dënuarit. Edhe kur të dënuarit transferohen nga ky burg në një burg tjetër, vendosin fingerprintin dhe të bëhet dalje. Po familjarët, s'ka. Edhe familjarët e vendosin fingerprintin, familjarët vinë sapo vinë këtu për të regjistruar momentin e hyrjes. Për të regjistruar në momentin e hyrjes. Po ju keni databazën e plotë. Ne kemi databazën e plotë, identifikojmë. Familjarët bëjnë kërkesën, i hapet vizita, në momentin që hapet vizita ai jep dokumentin e identitetit, dokumenti i identitetit skanohet në skanerin e që merr të dhënat. Pra, domethënë çdo njeri që vendos gishtin, ju keni të dhënat databazën e plotë të dhënave që vjen nga regjistrimi i popullatës. Po kjo këtu është për shëndetje, si jeni? Ky është terminali i përpunimit të dënuarve apo madhrave që vijnë dhe hyjnë në burg, pasi bëhet gjithashtu çeku i parë atje. Makina e autoburgut. Çeku i parë është tek autobloku i parë. Pastaj hapet kjo derë. Pastaj hapet kjo dera. Po? Dhe këtu hyn automjeti brenda, hyn autoburgu. Autoburgu mund të sjellë të dënuar në ose burg mund të ose mund të nxjerrë të dënuar. Dhe autoburgu vendoset këtu midis dy dyerve. Pra dera e parë dhe dera e dytë, dera e dytë këtej. Pra dera dy që është dalje që është brenda. Dhe këtu vendoset autoburgu. Këtu vendoset autoburgu apo makina e furnizimit të madhra. Siç e shikon për shkakun këtu. Asnjë makinë nuk kalon në brendësi. Asnjë makinë nuk kalon në brendësi. Nuk kalon. Pra nuk kjo derë zërëse nuk hapet. Në qoftë se ajo derë hapet, hapet me një procedurë standarde tjetër. Bëhet një urdhër
hyn mjeti brenda, bëhet një kontroll tjetër i mjetit këtu, kontrolli i detajuar. Po personat që vinë me mjetin zbresin këtu, zbresin këtu, administrohen kontrolli të gjithë. Të gjithë, të gjithë. Dhe kanë një siguri tjetër për të futur brenda. Këtu kalon personeli nga ky krah, nga krahu tjetër që është edhe porta detektore, vinë të dënuarit që dalin brenda dhe bëhet edhe njëri kontroll. Pra ky është përpunimi i automjeteve. Po, përpunimi i automjeteve dhe përpunimi i të dënuar në terminal. Burgu është ndërtuar në vitet 2000, është ndërtuar nga qeveria italiane dhe siç e shikon është një burg që plotson gjithë elementet e një burgu të sigurisë së lartë. Është ndërtuar nga qeveria italiane në vitet 2000 dhe sa të burgosur ka? Sot burgu ka 500 të burgosur ose 498 të burgosur janë sot akomoduar në burg. 498 të burgosur, të cilët nga të cilët 300 të burgjet të sigurisë së lartë. Ky është burgi i sigurisë së lartë. Është më i sigurt që ka Shqipëria sot? Është burgu në kuptimin e infrastrukturës dhe ndërtimit, është një burgjet më të sigurta që kemi në Shqipëri. Ta e 400 498. Rreth 500 burgosur, gjithë, po kapaciteti maksimal sa është? 330 të burgosur janë të burgosur të sigurisë së lartë. 330 janë sigurisë së lartë? Po, kemi 2 të burgosur që janë në 41 bis, po? Sepse këtu kemi të instaluar edhe 41 bisin. Pra ky është perimetri sigurisë. Përshëndetje, si jeni? Që në këtë pikë ku jemi ne, dhe brenda quhet regjimi i brendshëm. Pra gjithë kjo është pjesa e burgut. Gjithë kjo është pjesa e burgut. Keni 3 me regjimin 41 bis. 2 kemi me regjimin 41 bis. Janë edhe të tjerë që janë në proces vendosje, janë disa të tjerë. Dhe 330 janë sigurisë lartë. Cila është diferenca midis një burgosuri normal, një burgosuri të sigurisë lartë dhe një burgosuri me 41 bis? Janë proceset e akomodimit, koha e qëndrimit në ajër, në ajrim, të drejtat që ato kanë në lidhje me takimet, të drejtat që ato kanë në lidhje përcaktimin e jep gjykata? Përcaktimin e jep gjykata. Pra niveli i sigurisë vendos që ai do jetë i burgosur me siguri të lartë ose me burgim të zakonshëm. I burgosuri me sigurinë i zakonshëm, çfarë ndryshimi ka nga i sigurisë lartë? Ka të drejtë për të punësuar në sistem, pra orët e qëndrimit në ajrim janë më të gjata, mundësia për të takuar familjarët është më e madhe, i ka më të shpeshta. Pra janë facilitete që i ofrohet një të dënuarit të sigurisë së zakonshme në raport me një dënuarit të sigurisë së lartë. Të dënuarit të sigurisë së lartë kanë proceset e akomodimit në dhoma, pra ata janë më pak persona, një apo dy persona në dhomë. A një ose dy persona sigurisë që mos kanë mundësi komunikimi midis tyre. Po orët e ajrimit i kanë më të pakta. Orat e ajrimit lidhen shumë edhe me infrastrukturën në burgje. Kryesisht ku kemi burgje të ndërtuara pas viteve 2000, orët e ajrimit janë më të gjata dhe mundësia përfshirjes së tyre në aktivitete është më e madhe, pra në aktivitete sportive, social-kulturore, punë apo asemblim të produkteve që mund bëhet në... Po 41 bizi, janë komplet të izoluar? 41 bizi do të shikojmë pastaj, godina 41 bizi është komplet të izoluar. A do të shohim konkretisht? Do të shohim konkretisht. Atëherë do të pyes atje. Pra ky është perimetri i sigurisë gjithë burgut. Sa është perimetri i brendshëm? Sa sipërfaqe ka burgu? Burgu brenda ka rreth 30.000 metra katror sipërfaqe. 30.000 metra katror. Është brenda. Po. Kurse në tërësinë e tij është 68.000 metra katror. 68.000. Bashkë me infrastrukturën ndihmëse. Edhe me gjithë perimetrin e sigurisë që nuk lejohet të afrohet. Po shoh që shtëpitë janë shumë afër. Shumë afër, po gjithmonë mes këtij brezi ku jemi tani dhe shtëpive është një brezi butë që quhet, që është një tjetër perimetër sigurie, që është siguria jashtë. Që mbrohet me mjete të tjera të sigurie? Është monitoruar edhe ajo me sistem kamerash. Dhe është edhe muri vetë fizikisht që është si mur, pra si rrethim. Dhe ndërkohë, siguria është vetëm përmes policisë apo ka dhe sisteme të tjera inteligjente të sigurisë? Ka sistemin e instaluar apo? Ka sistemet e instaluara. Siç do ta shikojmë janë sistemi i kamerave të monitorimit që është që e monitorojnë nga këtu. Që e monitorojnë nga këtu dhe brenda. Vetëm perimetri i burgut. Këto nuk thuhet. Nuk thuhen. Janë rrojet armatosura? Rrojet armatosura me armatim të gjatë. Pra të cilët nëse kanë një situatë kanë drejtë qelloj? Sistemet e sigurisë janë të përcaktuar në rregullore. Pra punonjësi i policisë përgjegjësi, shefi i policisë apo përgjegjësi i ndërcës, çdo punonjës i policisë i bën instruktazhin dhe instruksionin në lidhje me kryerjen e shërbimit. Pra si duhet të jetë sa vizita në muaj mund të kenë burgosuri? Një burgosur me rregulloren e burgjeve ka 4 vizita në muaj. 4 vizita në muaj, gati çdo javë. Jo më pak se 4 vizita në muaj. Jo pak se 4 vizita në muaj, edhe ata të sigurisë lartë? Edhe siguria lartë, tashmë kemi bërë një plan menaxhimi për dënuarit e sigurisë të lartë, të dënuarit e sigurisë lartë të cilëve u kanë ngel 5 vite poshtë dënim. Po. Ne do t'i transferojmë, do t'i çojmë për ta vuajtur pjesën e mbetur të dënimit në burgun e Shkodrës, pasi edhe aty burgu të Reçit, po. Po. Pasi edhe aty burgu kemi dhënë statusin e burgut të sigurisë lartë, një godinë posaçme atje do jetë për këto. Tek ai burg të dënuarit e sigurisë lartë do kenë mundësi për të pasur edhe aktivitete shtesë. Sa burgje ka Shqipëria?
Shqipëria ka pasur 24 burgje, 4 burgje i kemi mbyllur, po? Sot që flasim jemi me 20 burgje. 20 burgje? Po, në gjithë Shqipërinë sot kemi 20 burgje. Sa burgosur gjithsej? Kemi 5739 të burgosur sot që flasim. 5739. Që i bje që ju këtu keni gati 10% të burgosurve të Shqipërisë. Gati 10% të burgosurve të Shqipërisë kemi në këtë IVP, pasi kjo IVP është në pjesën qendrore të Shqipërisë dhe përveç të dënuarve të sigurisë lart, kemi edhe një godinë që është më të paraburgosur. Pra që ka të paraburgosur. Ka të paraburgosur persona që të mos mbushin komisariatet dhe zonat. Eksakt. Pasi ata marrin vendimin e formës së prerë, ne i sjellim dhe i akomodojmë këtu. Pra kemi disa paraburgime. Në paraburgimin më në Tiranë është ai i 313-s. Po. Pastaj kemi paraburgimin e Minepezës, që është me numër me kapacitet të limituar vendesh, 160 vende, dhe paraburgimin e Grave që është në IVP Alideni. Po, me 5700 kam dëgjuar që kapacitetet e burgjeve shqiptare janë thuajse plot. Janë plot. Sot që flasim ne jemi në 100% kapacitet. 100% kapacitet. 100% kapacitet. Me 20 burgje të tjera kemi kaluar diçka. Kush janë burgjet kryesore? Është ky i Peqinit, Peqin Rogozhinës, është Reçi. Ne burgjet në Shqipëri ndajmë në dy tipologji burgjesh. I ndajmë në burgjet ndërtuara në kohën pas regjimit dhe burgjet para regjimit. Pse ka ende të trashëguara? Gjysma e IVP-ve në Shqipëri të institucioneve të ekzekutimit dhe ndihmës penale janë të kohës së komunizmit dhe nuk i plotësojnë kushtet për të qenë burgje sipas rregullave të standardeve europiane të sotme. Burreli është sërish i hapur? Burreli dhe Tepelena kemi sërish të hapur në masterplanin që ne kemi bërë, ne parashikojmë që bën çadë Burreli. Po, ne parashikojmë tim mbyllim. Ato janë ndërtuar në kohën e komunizmit? Në kohën e komunizmit burgu i Burrelit është ndërtuar që në kohën e Zogut. Po, është burgu më i vjetër ndoshta në Shqipëri. Po. Kjo është një vendrorje standarde. Pra këto janë vendet e shërbimit që kanë. Që mbulojnë edhe perimetrin e caktuar, po. Burgu ka një planimetri të tjenë që për çdo punojës i cili punon në IVP, janë të përcaktuara qartësisht rregullat e shërbimit në. Sa shërbim bën? Sa korrim në shërbim? 8 orë. 8 orë. 8 orë është në këtë vendrorje. Në këtë vendrorje. Faleminderit. Dhe po thoshe që një nga burgjet tani këtu bashkë me ne është edhe Krenari, Krenar Kasi, është shefi i policisë së burgut. Si jeni? Si kalon? Si e kë? Është oficer policie i vjetër në sistemin e burgjeve, ka sa vjet ke? E ka ndërtuar në sistemin e burgjeve dhe policinë e shtetit. Në shteti kam 32 vjet. 32 vjet. Pas keni si herët fare. Sistemi i burgjeve 9 vjet. 9 vjet. E kthem për 2 vjet, jesh policie, do të kthem prapë. Po brenda burgut ka rajon policie, ka komisariat? Jo, brenda burgut është sistemi që ruhet nga forcat tona. Janë policë rolit bazë dhe policë rolit mesëm që janë oficerët. Po. Është një numër i caktuar që ruan dhe perimetrin jashtëm, ruan perimetrin gjithë. Por nuk ka lidhje me gardianët e brendshëm burgut. Apo po. Ata janë të gjithë një. Është shefi policisë. Pra ti je shefi që merresh me gjithë sigurinë e burgut brenda dhe jashtë, që nga jashtë deri brenda. Në bazë regjimit që ndan dhe perimetrave, kemi edhe shefa të tjerë vartësi tonë që kemi. Përshëndetje, si mirë. Si kaloni? Mirë. Do të thotë ky sistemi i parë i ruajtjes, gjithë ky perimetër ku po ecim ne. Ku jemi ne këtu perimetri i jashtëm. Perimetri i jashtëm. Tu është një regjim veçantë, ka këtë shefin këtu në kryer. Kjo merret vetëm me regjimin jashtëm. Pra ky është në vërtetë. Po natën se ditën është më, po natën është i ndriçuar i gjithë patjetër. Është ndriçuar. Si regjimi jashtë, si jashtë. Edhe pjesa e jashtme. Pra edhe pjesa që ti. Ky është brezi i butë. Ky është brezi i butë jashtë. Po, vetëm shumë afër shtëpit. Shumë afër. Kanë qenë dikur, ë? Jo, sa ndërtuar edhe ndërisht. Jo, patjetër. Ka ardhur burgu te shtëpit, nuk kanë ardhur shtëpit te burgu, atë e kuptoj. Po për syë sigurie. Po? Prisi kjo është gjithë. Këtu kemi janë të godinat sigurisë lartë, parë burgim, sigurisë dhe kushtë nuk ka. Kush janë siguria lartë? Të gjitha godinat që keni? Të godinat. Po, 41 bizi? 21 bizi është atje mëna, do të shkojmë kur të zbresim poshtë, do të bëjmë edhe një sekundë. Sa godina janë? 1, 2, 3, 4 godina, bë? Janë dy bloqet ndara, plus 41 bizit, por që ne për arsye konfidencialiteti këto nuk i themi se cilat janë. Po i hyj asaj. Ka godina kuzhine, ka kish, xhami, palestra. Kish xhami këtu në burg? Ambient dhe kultit po. Mund t'i shohim më? Patjetër. Kish xhamin. Unë dua të shoh edhe çfarë ushqimi janë burgosi. Nuk do të bëj, do. Dua ta shkojmë në kuzhinë. Ecim atëre. Të vazhdoj para me drejtorin që ta pyet. Pra po thoshe që dy burgjet, që një burg që kemi trashëguar nga koha e Zogut është burgu i Burrelit. Po. Ndërkohë pastaj është burgi i sigurisë lart. Edhe ai është burgi i sigurisë lart. Ai është burg i sigurisë lart. Pra bile atje kemi persona me rrezikshmëri shumë të lartë.
i cili u mbyll ca kohë, u bë muze në Mosgaboj. Jo, Mosgaboj, është kërkuar për të bërë si institut kujtese. Jo, u mbyll një, sepse unë kam vizituar në vitet 90 ka qenë muze. Po, në vitet 90 patjetër, sepse nuk plotësonte, kushtet e sigurisë, po. Por është në planet tona, ajo është një burg i cili do të mbyllet. Pra, a, është burg që do mbyllet. Po, është burg që do mbyllet dhe të pelenat, të burgje. Pra, ne kemi 10 burgje me infrastrukturën e vjetër që parashikojmë të mbyllim dhe të ndërtojmë 5 burgje të reja. Që janë destinacionet ndryshme janë që për nërë për Shqipëri. Njëri do jetë në Gjirokastër, që do mbuloj 2 gjukata rreti gjyqësor të Gjirokastrës dhe Sarandës. Po? Do mbuloj me të paraburgosur, pra nevojë që kanë për paraburgim të 2 gjukata, dhe gjithashtu për të vuajtur dënimin edhe të dënuarit të cilët janë nga zonat për rreth, sepse ne kemi një parim, parimi jonë është që të dënuarit të jenë sa më pranë banesave të tyre apo aty ku jetojnë familjet e tyre. Dhe burgun e Burrelit mendoni që mund të kthehet dhe një muze? Po do jetë një institut kujtese, Burreli dhe Tepelena. Të mirë, po ju trajtojnë mirë apo jo? Mirë, ha? Kurse burgjet e tjera, si që Kosova, Lushnjës, Rogozhina, Burgu Minepeza, Burgu i Grave në Alidemi, do jenë gjithë institucione që do të mbyllen. Përsa i përket burgut... Do jenë do mbyllen, pra do rinovohet komplet sistemi burgjeve. Do rinovohet sistemi burgjeve. Përsa i përket burgut të Grave, ne besojmë që deri në muajin mars të kemi mbuluar gjithë infrastrukturën ndihmëse të burgut të Pojskës në Pogradec, po? Dhe ai burg do zhvendoset në Pogradec. Këto janë ambiente sportive? Këto janë bokset ajrimit. A, këto janë sheshet ajrimit? Po mund të luaj, nëse shoh mund të luajm futboll, shoh që ka porta. Po ka edhe më shumë aktivitet. Është me orar caktuar, ë? Do të thjesht se kanë çetën. Pra edhe gjatë kohës së ajrimit ata janë në sistem të rrethuar apo jo? Sistem të rrethuar. Edhe nga dalin për të bërë ajrimin? Te dera, te hyrja. Te hyrja. Kontrollohen fizikisht. Pra ju hapet dera e qelis? Hapet dera e qelis, hapet dera e ajrimit, kontrollohen fizikisht, janë duke zhguar me policë. Po ishte ngjarja e tmerrshme e vrasjes në burg. Po ishte. Ai erdhi me doli me pistoletë apo jo? Mhm. Në cilë një nga këto godinat? Te spjegoja të njëra nga këto dritarët, po që nuk e kemi tani objekt të filmimit, po. Pra tek ajo dera aty që hynë tek po. Nga ato dritarët tek cepi. Ku që doj siguria në atë rast? Apo akoma s'dihet, është çështje e tim. Është çështje është një çështje në. Kështu që s'flisni dot nga gjë është çështje. Tashmë ne kemi vënë të gjithë pamjet filmike. Po, po u arrestua gjysma e stafit. Po, kemi disa kolegë që janë të ndaluar nga organi akuzës. Dhe besoj që shumë shpejt situata do zbardhet dhe un pash një letër që solli Artan Hoxha në studion e emisionit që thoshte që ka mungesë personeli, ka mungesë të shuleve, mungesë të çelësave dyerve, pra që çedon siguria, është vërtet? Ne kishim konstatuar disa probleme sigurie në këtë institucion dhe pikrisht për këtë arsye një pjesë e stafit të mëparshëm, pra para se të vinte drejtori me shefin e policisë të ri, ishin ndruar po? Dhe një pjesë të dënuarve, të cilët kishin shkel disa rregulla në burgun e Peqinit, ne i kishim referuar në prokurinë e Elbasanit për vepra penale për sendet e palejuara që ato që ne konstatuam. Me këtë rast kolegët e ri erdhën te ky burg dhe filluan të identifikojnë problematika që kishte në burg në lidhje me sigurinë. Si është sa përshëndetje si e si kalon mirë? Sa raste arratisjes keni pasur nga burgjet këto kohë? Nuk kemi pas raste arratisjes, rasti i fundit i arratisjes ka qenë tentativa. Ishte jo, rasti i fundit i arratisjes nga burgu ka qenë në vitin 2013. 2013 është arratisja e fundit? Po, nga burgu i Drenovës. Po, e rasti i famshëm. Që u arratisën. Që u arrestuan prapë. Po, u arrestuan përsëri. Kurse tentativa edhe burgu i Drenovës është sigurisht lart? Edhe burgu i Drenovës është sigurisht lart. Po. E tentativa e fundit e arratisjes që kemi pas është ishte në burgun e Fierit. Po, ishte në burgun e Fierit. Dan Hutrës. Dan Hutra tentoi të arratisë, ai kishte po në çfarë forme tentuan të arratisëshin? Ai kishte rekrutuar një tret paraburgosur të tjerë që i konsiderojmë si ndihmësat të tij në procesin e arratisjes. Ne morëm inteligjencë, pra volim, kishim inteligjencë informacione, po. Kishim informacion. E mbajtëm në vëzhgim për një kohë të caktuar dhe pastaj njoftuam institucionet përkatëse, prokurinë rregullisor të që bërin rri arrestin, rri ndalimin. Po, kryem edhe veprime. Ju gjetëm pajisje. Ju gjetëm pajisje. Edhe litari me këto që ai kishte përdorur nëpërmjet çarçave, po dhe mjetet prerëse për si kishin hyrë mjetet prerëse? I kishte të improvisuara, ishin krijuar brenda burgu, pasi njëri nga ato të paraburgosurit të tjerë kishte punuar
si faraktar më përpara. Kështu që ndë njëte. Po ndërkohë dëgjova që shkelet ligji për futjen e frigoriferve, pajisjeve po e quaj shtëpiake, sobave. Jo, janë disa pajisje që lejohen. Po? Pra, po themi ne frigoriferi, televizori, antenat, pra pajisjet, pajisjet digitalëve tjera lejohen, janë gjitha pajisjet e lejuara. Janë disa pajisje që administrativisht nuk lejohen për të hyrë, siç është, themi, soba apo siç është ose lejohen për të hyrë, por vetëm nëpër burgje që janë të projektuara për t'i pasur në ambientet e brendshme këto gjë. Për t'i pasur në kontroll. Eksakt. Pra kur një burg është i projektuar për ta pasur një pajisje të caktuar, po dëgjova që edhe VC-t i kanë bërë dhe i sjellin vet. Shive, jo, s'është vërtet. Ne në këtë burg kemi pasur në muajin maj CPT-n, që ne vizitoi burgun dhe ka bërë një raport në lidhje me trajtimin e dënuarve, raporti i cili ka dalë është raporti i këtij viti. Dhe CPT-ja thot që trajtimi, format, përmbajtja, që ju bëhet të dënuarve në institucionin ekzekutiv dënimeve penale Peqin, sidomos ato që janë me burgim të përjetshëm, është e duhura. Sa veta me burgim përjetshëm keni në Peqin? 330 veta. Jo, me burgim përjetshëm. Me burgim përjetshëm me 128. 128? Pa. I keni këtu me burgim përjetshëm? Po, me burgim përjetshëm. 128 nga 330 që janë sigurisë lartë? Po. Burgu ka dhe ambient ndihmëse kjo. Do të bash 128 burgosur me burgim përjetshëm do thotë që ata çdo moment mendojnë rratisjen si shpresën e vetme. Përshëndetje, si je? Si kalon? Mirë, si ke qenë? Mirë. Me Kalashnikovi pas keni policë. Me Kalashnikovi kemi disa burgje që kanë armatim të ri tashmë, por kryesisht janë rrethimi i jashtëm i ka me Kalashnikov. Kurse forcat operacionale, forca speciale, këtu dhe transferim shoqërimi të gjitha janë pajisura me armatim të ri. Këtu jemi, pra ky është gjithë perimetri, zona. Nëse shohim këtu, këtu jemi në pikën më të lartë të burgut, po themi ose duhet jemi diku aty më pas, dhe përpara kemi gjithë plan vendosjen apo skemën e sigurisë që quhet të burgut të Peqinit. Çfarë mund të shohim në brendësi, pra çfarë na lejohet? Ne do të shikojmë në brendësi se si funksionon gjithë jeta brenda këti murit të jashëm, pra nga regjimi jashëm që jemi, do kalojmë në regjimin e brendshëm në burg. Ka një grup të gatshëm sigurie që qëndron 24 orë për 24 orë? Ka një grup të gatshëm sigurie që qëndron 24 orë në 24 orë sipas një plani masash dhe plani dislokimi i cili ndryshon sipas forca speciale. Sipas që ndryshon sipas gjenies së gatshmërisë. Pra nëse gjenia e gatshmërisë kalon në nivelin 3, siç ne ishim deri pas festës. Kur ndryshon gjenia e gatshmërisë? Përshëndetje, si jeni? Gjenia e gatshmërisë zakonisht përshëndetje, si kaluat? Po, gjenia e gatshmërisë zakonisht vendoset në rast festash, në rast tubimesh, mitingjesh, kur kemi një acarim situatës jashtë, apo dhe kur keni informacione të shërbimeve inteligjente nga brenda që ka probleme të sigurisë. Po. Ka të burgosur që janë shumë problematik, që kanë tentuar shumë herë të arratisen. Ka të burgosur që janë shumë problematik, të cilët ne kemi në proaktivitet në burgje, pra po themi punojmë me punojmë ata dhe ata ruhen dhe sigurohen me plane masash veçanta. Sepse janë të vështirë. Më kujtohet historia e Alket Rizahit në që u arratis dy herë nga një prej burgjeve të sigurisë më të lartë të Greqisë. Po. Tentativat e arratisjes në burgje dhe në burgje shqiptare kanë qenë tentativa të dhunshme për arratisje. Po? Por që forcat e sigurisë, po themi, të paktën në këto dy vite e ca që unë jam drejtori përgjithshëm i burgjeve, kemi pas dy raste të tentativë për arratisje, ishte ajo që në spelorët burgjeve në një herë sa po ditën e 2-3 që fillova punë dhe kjo e fjerë që ishte tani. Kto ishin dy tentative. Sa veta ka, sa personel ka drejtoria e burgjeve në gjithë Shqipërinë? Drejtoria e burgjeve në gjithë Shqipërinë në kompetimin organik bashkë me shërbimin e kontrollit brendshëm është 4588 punonjës. 4588. 4588 punonjës. Që janë të gjithë të shtrirë në gjithë Shqipërinë. Po, dhe duke i bashkuar me bashkë me numrin e dënuarve shkon një organizatë me diku te 10600 veta. Që është e shtrirë në 20 pikat ndryshme. Në 20 pikat ndryshme të Shqipërisë. Tani hym deri këtu jemi në sistemin e jashtëm, ë? Deri këtu jemi në regjimin e jashtëm. Tani sapo të zbresim poshtë hym më një herë në regjimin e brendshëm. Po. Brenda ka siguri tjetër të shtuar? Brenda ka siguri tjetër. Janë të tjera vende shërbimi, janë të tjerë personel që prodhon siguri aty.
vjen të merren me transferimin e dënuarve pra kjo është makina që transferon një dënuar. Kjo është makina që transferon një dënuar. Ka të dënuar tani s'ka dënuar brenda. Keni dënuar brenda. Ka dënuar brenda. Nga po i sillni? Pa me këtë makinë, makina është e blinduar. Me këtë makinë. Jo, makina është e përforcuar, pra ka brenda një kafaz me zgarë. Dhe shoqërohet me forca policore. Shoqërohet me forcat e policisë burgjeve. Pra ndalon këtu makina, zbritet personi, kontrollohet, pastaj hyn brenda. Ndalon makina, zbritet personi, kalon në skaner, hyn edhe një herë në portë detektore e dhaje dhe gjithë materiale që ai mund të sjellë me veti, pra rrobat e atij që kalojnë. Nga atje kalon këtu, kontrollohet dhe këtu një herë tek porta këtu dhe pastaj hyn brenda në regjimin e brendshëm. Edhe ujë dhe furnizimet çdo gjë, çdo gjë, çdo gjë. Kjo është vetëm një pikë. Këtu hym në regjimin e brendshëm. Këtu tani hym në regjimin e brendshëm. Përshëndetje. Si kaluat? Si kaluat? Mirë, si jeni? Mirë punë. Jelo. Përshëndetje, si ka lutë mirë, si keni qenë. Tani, tu jemi në pjesën e brëndshme. Tu jemi në pjesën e brëndshme. Do të që ta bëjmë sektoriale, pra godin mas godina, apo do të bëjmë thjesht një gjiro një ecje të kësaj dhe shikojmë pastaj në fund në infermjeri, në i guzhinë, si keni tani, qenë. Kjo është pjesa e takimit. Kjo është pjesa takimit dhe speciale. Po. Pra aty ku të dënuarit, sepse të dënuarve... Mund të shofim një dhomë takimit speciale, apo s'lejohet në dhomë? S'lejohet, nuk po, është edhe? Këtu bëhen takimit speciale. Qëto dhe të takimit speciale? Takimit speciale janë takimi që të dënuarit e realizojnë një herë në muaj me, me partneren e tyre familjarë. Po, kur janë, janë të martuar. Dhe është kjo, meret leja dhe... Është drejtoria e burgut këtu, autoriteti i cili bën planin e takimeve dhe një ndër katër takimet që ai bën, njëri nga ato njëri është takimi special. Po, po. Po kjo godin këtej? Kjo godin na këtej, këtu kemi lavanderin, është po. Një lavanderi kolektive, këtu lahen të gjitha rrobat të dënuarve. I lan personeli burgut apo i lan vetë? Ne kemi të dënuar të punësuar në sistemin e burgut që i paguajmë kundrejt shpërblimit. Çdo i dënuar paguhet me 10.000 lekë të reja ose 25% e pagës minimale. Po. Dhe ne kemi 50 të dënuar në këtë burg që punojnë dhe mirë mbajtës, pastrus, në lavanteri, në guzhin. Pra që janë ndimësa, po, janë ndimësa në pjesën e burgut. Në pjesën e burgut. Tani, këto janë godinat. Në godina janë të izoluar krejtësisht, në godina, tashmë në këto orarë që neve jemi këtu, të dënuarët janë në regjim dhome. Si janë oraret? Në sa, çfarë ore dalin në regjim dhe në çfarë ore? Mëngjesi fillon orën 7, po? Kur hapen dyert dhe ata fillojnë aktivitetin ditor, pra marrin mëngjesin. Po. Pastaj mëngjesi shkon në mencë. Mëngjesi ju shkon në dhomë. A ju shkon në dhomë? Në shkon dhe neve nuk kemi menca ku të dënuarit hanë mencë. Të mund të rrim bashkë. Jo. Ata të gjithë ushqimi shpërndahet në shpërndahet i gjithë në dhomë. Po, kërkon shumë më tepër angazhim. Kërkon më shumë angazhim, po infrastruktura që ne kemi në shërbim të kësaj gjë. Por garanton sigurinë më të madhe. Garanton sigurinë, po infrastruktura që kemi, për shembull në këtë burg nuk na e jep mundësinë që këto të ushqehen në ambientet kolektive. Në ambientet kolektive. Pra, dhe mëngjesin, dhe drekën, dhe darkën janë në dhomë. Në dhomë. Po vërtet, sa veta ka më thatë nga një person që janë të sigurisë më të lartë deri në sa persona? Sigurinë e lartë kemi 1-2 veta në dhomë. Po të tjerët kush është maksimumi? Para burgimin e kemi sipërfaqja, pra është një raport në metër kub. Po. Metër katëror dhe metër kub. Dhe sa shkon edhe, të para burgosurit? Tek para burgosurit në sipërfaqen e dhomave që ato kanë shkon më të ndaj dhe shkon 4 të para burgosur apo 5 të para burgosur. Në një dhomë. Në një dhomë. Sa metra katëror është një dhomë? Ajo dhomë mund shkojë 32-36 metra katëror. 32-36 është dhomë e madhe. Po, është dhomë e madhe. Për 5 para burgosur, 4-5 para burgosur. Për 4-5 para burgosur. Po dhomat që kanë 1 ose 2 të sigurisë lartë. Në raport me rregullat evropiane të burgjeve, niveli i sipërfaqes me të dënuarin të akomoduar në dhomë ne jemi shumë mirë. Pra jemi mbi normativen që kërkon. Që ka po. Ndërkohë dhomat e vogla të sigurisë lart sa janë? Çfarë përmasë? 22 metër, 18 metër. Që janë për 1 ose 2 persona? 1 ose 2 persona. Kan banjo brenda? Kan banjo brenda. Dhe të gjitha kanë dritare të këtij lloje? Të gjitha kanë dritare, të gjitha janë me dritë natyrale. Të gjitha janë me dritë natyrale? Pa për jashtim, të gjitha dhomat janë me dritë natyrale. Edhe dhomat e mikyrjes së veçantë, pra të regjimit 41 bis që kemi. Këtu jemi, diku këtu ishte kisha dhe xhamia, ja ku është? Po, kisha? Ja ku është kisha, si ambient kulti. Pra këtu kemi të vendosur kishën, xhamin dhe infermierin. Edhe infermieri është. Në të gjitha burgjet ne kemi. Dhe çfarë nivel ka doktor apo ne kemi në nivel infermieri? Ne kemi 3 mjek të kë burgi sigurisë lartë. 24 orë në punë. 24 orë në punë. Tre gjithmonë apo një jo, pas një? Jo, një pas një, pra janë tre trunë, tre ditë, tune. Një natën, e rakordojnë vetë ata, pra ata. Jo, po, e kuptoj nga një për tunë. 176 orëshin, po 176 orëshin e tyre në muaj. Mirë atëherë, këtu sa po hymë në ambientin e kultit, të kisha. Kjo është kisha. Kjo është kisha. Jezus i tha, e janë i tek unë, o ju të gjithë të munduar dhe të rënduar dhe unë do t'ju japë të shlodhje.
Krishti vdiq për mëkatet tona, që nga me pjesët e Biblës. Kjo është kisha. Kjo është kisha. Në fakt për të qenë të vërtet, komunitetet fetare vin organizojnë aktivitete social-kulturore në... Çfarë aktivitete social-kulturore mund të organizohet në burg? Për shembull, një mesh vjen që nga im zot Arjan Doda, kreu i kishës katolike, këtu në këtë burg që bëjnë mesha, bëjnë biseda. Kjo është kisha katolike. Punojnë kisha katolike. Ka ortodoksa apo përdoret për dy? Njëjti ambient përdoret. Njëjti ambient përdoret për dy. Pastaj kemi edhe ambientin e kultit që është në komunitetin musliman, pra ne kemi gjamia. Një imam që është xhamia, po. Ai vjen çdo ditë të premte që dirigjon atë. Vjen të premte. Çdo të premte vjen këtu dhe bën ato. Pra gjithë komunitetet fetare një herë në javë janë këtu. Përveç se aktiviteteve social-kulturore që ne organizojmë me organizata të ndryshme në vend. Në vend. Kjo në fakt janë si përfaqje të konsiderueshme, siç e shikon vetë, janë si përfaqje të konsiderueshme. Po, patjetër. Në shërbimin e kësaj. Kjo në fakt është kisha më e çuditshme që mund të keni parë ndonjëherë. Ja ku jam mes të kishës, ka edhe pjesët e Biblës, është e çuditshme sepse është kishë në burgun e Peqinit ose burgun e Rrugëzhinës, burgun e sigurisë lartë. Drejtori thotë që ka mesha, ka aktivitete fetare dhe nga pjesa e kishës, pak më tutje, do kalojmë te pjesa e xhamisë për ta treguar atë. Kur them është më veçantë, është më veçantë se deri sot se kisha parë një kishë në burg. Kjo është xhamia e burgut, ë? Kjo është xhamia e burgut, është qenë projektim për vepër, pra për të qenë objekt. Për të qenë objekt kulti, është projektuar, duket nga kupola. Është projektuar në për të qenë objekt kulti. Dhe ka një imam që vjen. Ka një imam që ne kemi sipas marrëveshjes që kemi me komunitetin musliman. Musliman. Ai vjen dhe mban ligjëratat e caktuara në ditë, po gjatë ditës. Gjatë ditës xhuma që kanë. Ose kur ka festa të ndryshme, po themi ka Bajram apo ka një mbushet xhami. Mbushet. Pra besimtar, pra kjo mbushet që nga dhe rregull të pastër e gjitha. Mbajnë mirë, mbajnë mirë. Edhe ky është një nga xhamit më të rralla që mund të shohësh në botë, xhamia brenda burgut e projektuar për xhami me gjithë kupolën, me gjithë pjesën ku qëndron imami edhe e gjitha e shtruar. Tani po shkojmë tek infermieria. Si shikoni, infermieria është e veçuar, pra është vendosur në një pikë më të lartë. Sepse edhe ditën, edhe natën, në pikat e caktuara ne kemi vendet e shërbimit, pra që janë ndrojet, dhe kuptohet që grupi i sigurisë edhe tek infermieria është dislokuar, pra është dislokuar një forcë. Ka grup sigurie edhe këtu. Si e? Si kalon? Sa vjet ke që punon këtu? Si e? Unë në gusht kam filluar. Në gusht ke filluar? Përpara ku ke punuar? Kam punuar në privat. Në gusht e vendosur këtu. Ka 24 orë shërbim? Po, 24 orë. 24 orë, po ka dhe dhoma shtrimi, apo janë vetëm dhoma? Kanë dhe dhoma shtrimi që i trajtojnë të dënuarit, kur ato kanë simptoma, po shfaqin problemet e të... Po, kur ka simptoma që janë më të komplikuara? Pas taj, i qojmë në qëndrën spitalore të burgjeve, ne në sistemin e burgjeve kemi një burg që është burg spital, po. Është i vendosur brenda qendrës spitalore të burgjeve dhe atje janë të gjitha shërbimet sipas dhe sistemi i sigurisë dhe mbrojtjes është njësoj. Gjë është si burg, pra nuk trajtohet. Po nëse ka nevojë për një trajtim më të specializuar, kur kemi raste dializa apo ndërhyrje kirurgjikale, atëherë ne i çojmë brenda qendrës universitare të Nën Tereza, i çojmë dhe i marrin shërbimet aty të shoqëruar me patrullë policie, pra me se kam parë një herë në mes Tiranës në një pyetje që mbritën disa makina të burgjeve, ishte një dënuar që do kontrollon të sy. Po. Pra shoqërohen me forca gjithmonë me forcat operacionale speciale të drejtorisë përgjithshme. Që i çojmë për të marrë shërbimet pranë klinikave të caktuara specializuara kur ti nuk e gjen dot brenda sistemit të burgjeve. Po kush e vendos transferimin e tyre? Mjeku? E vendos mjeku. Gjithmonë këto bëhen me rekomandimin e mjekut. Pra mjeku vendos që të shkojmë apo jo. Kjo është dhoma? A kjo është dhoma e mjekut? Ku kryen dhe vizitat? Dhe këtu është paka shumë zona ku... Këtu kemi të administruara kartelat të dënuarve.
Pra a janë të gjitha dënuar ka kartelen e vet, ka failin e vet mjekësor. Pavarësisht gjendjes shëndetësore. Gjendjes që ka në momentin. Bën çekape? Bën çekape. Në momentin e pritjes nga komisioni i pritjes në burg, pra në momentin që hyn një dënuar në burg, vjen dhe kartela. Bashkë me dosjen e tij vjen edhe kartela shëndetësore dhe aty vihen gjithë kushtet si ishte gjendja e tij, ka simptoma, është i smurë kronik dhe drejtori i burgut në momentin që shpërndan postën e mjekësore korrespondencë, një nër faile që shpërndan është edhe kartela mjekësore e dënuarit, e cila administrohet në dhe këtë si, edhe që kanë gjithat mbyllura me pa. Me drejt. Faleminderit. Mirupafshim. Kjo është godina më e frikshme e burgjeve shqiptare, është godina e vetme e regjimit 41 bis, e ndërtuar brenda burgut të Peqinit. Është një godinë në të cilën do zbatohet një regjim që u mor me shumë diskutime, me shumë debate në Shqipëri, por dhe me insistimin e ndërkombëtarëve. Drejtor, godina e 41 bizit është vetëm kjo e burgut Peqinit. Vetëm kjo e burgut Peqinit është një godinë e cila ka 22 dhoma, pra mund të akomodohet njëkohësisht 22 të dënuar apo të paraburgosur të cilët plotësojnë kriteret për të vendosur në regjimin e posaçëm. Sa veta kemi ne? Ne kemi rreth 5700 burgosur në Shqipëri. Sa kemi në regjimin 41 bis? Vetëm 2 kemi. Vetëm 2. Duke e vuajtur. Në 5700. Kanë hyrë, kanë dalë, janë përsëritur, kemi pas të dënuar. Por aktualisht kemi vetëm 2. Ndërkohë që kemi disa të dënuar të tjerë në proces vlerësimi nga SPAKU për të vendosur në 41 bis. Sa korrin në 41 bis? Një vit. Një por mund të përsëritet përsëri që sa ata ne identifikojmë që ato kanë lidhje me grupa apo organizata të kriminale. Dhe komunikojnë, arrin të komunikojnë. Në 41 bis, je komplet izoluar? Komplet izoluar. Dhomje vetëm? Dhomje vetëm, ushqimi të ofrohet nga një kuzhinier i cili nuk komunikon me ty, po thjesht e lë ushqimin. Të lë ushqimin dhe ikën dhe ti vjen me gardianët që janë brenda, të marrin dhe të shoqërojnë nga dera e dhomës ku je në derën e boksit ajrimit, i cili është një boks i ngushtë diku 3-5 metra. Pra 15 metra katror. Është i mbuluar me një zgar hekur i sipër, dhe me zgar hekur i sipër. Është përforcuar me një tjetër zgar me të imët që nuk lejon. Që nuk lejon futin asnjë. Dhe ai ecën rreth sa kohë që i lejohet? Një orë. Një orë në këtë. Plus një orë. Pra mund të bëjë deri në 2 orë total në këtë sipërfaqe prej 15 metrash katror. Dhe gjithë pjesën tjetër është izoluar. Izoluar. Nuk ka asnjë pikë kontakti. As televizor në dhomë. Televizor, ju kemi mundësuar instalimin në një televizori me kanale të kontrolluara, pra vetëm kanale të cilat janë kanale të radiotelevizionit shqiptar apo të televizioneve kombëtare, po vetëm me pjesën social-kulturore të tyre. E vetëm pjesën social-kulturore, ata nuk shohin dot asgjë, as lajme, as kontakte. 6 orë në ditë vetëm kaq ka. Vetëm kaq ka. Dhe jeni në izolim total. Total. Po qelia sa e madhe është? Qelia është diku 3 me 4. Rreth 12 metra ka banjën brenda. Ka banjën brenda. Dhe një person që hyn 41 bis prej një viti është totalisht izoluar. Po familja sa herë takon? Një herë në muaj. Vetëm një herë. Ka të drejtën një telefonatë 30 minuta një herë në muaj. Pra 30 minuta për të telefonuar në muaj, një takim 30 minutësh në muaj dhe gjithë pjesa tjetër një izolim total. Ky është 40, prandaj kanë kaq frikë 41 bizin se është, edhe italianët mbaj mend mafiozët italianë kishin. Është një mbikëqyrje shumë e veçantë. Ka format më të radikale të izolimit. Siguri e lartë, po më e lartë siguri e lartë. Sa herë që shpërndahet ushqimi, thuhet që shpërndim ushqimi është përndarë, mori në filan orë, hyri në filan gjë, mori filan produkt. Pra ai nuk ka kontakt thuajse as me gardianët. Asgjë, as me gardianët. Vjen kuzhinieri dhe e furnizon ushqimin atë. A vjen kuzhinieri, e lë ushqimin, ikën, ai merr ushqimin. Pra ti nuk ke asnjë kontakt, njerëzor. Po kur del për ajrosje? S'ka, e merrin dy punojës të policisë janë në sektor, janë punojës policie të vetuar. Të 41. Të 41 bizit janë për strukturën e posaçme, janë vetëm aty të po? Me shërbim, dhe ata janë në ngarkim që hapin këtë derën dhe direkt këtë dera përballë kalon në bokset ajrimit. Bokset ajrimit janë brenda sistemit, janë vetë ai nuk del fare. Është mjeti korridor, këtu është dhoma, këtu është boksi ajrimit. Që vetëm, është një boks i vogël. Vetëm kalon korridorin. Është një boks diku 3 me 5 metër, diçka e tillë, me zgar hekur i sipër. Me zgar hekur i sipër. Zgar hekur dhe me rrjet mbrojtëse sipër për të eliminuar sendën dalur që mund të posedojë. Që mund të hidhen. Edhe rrjet hekuri, domethënë, është një rrjet metalike e imët që si. Pa izolimi është absolut në 41 bizë. Nga pikpamja e sigurisë. Sigurisë. Po, gjithçka është. Po dhe nga pikpamja çdo kontakti njerëzor që mund të ketë i dënuari. Në protokoll sigurisht gjithçka funksionon në çfarë kriterie vendos ministri atë që duhet hyn 41 biz. Është një kriter në rrezikshmërisë, është një rrugë gjatë për të vendosur në 41 biz një burgosur, një burgosur. Po, e para duhet të plotësoj elementë të veprës penale. Po, pra që duhet të jetë
subjekti ligjit antimafia, e dyta duhet të identifikohet, pra drejtoria e përgjithshme e burgjeve apo shërbimi i kontrollit brendshëm sistemin e burgjeve identifikojnë rrezikun potencial që ai dënuar mund të ketë, që po, për shembull ushtrim kontrollore të ndryshme, gjejmë sende të ndaluara apo komunikime, po apo komunikime telefonike, për shembull ka arritur që depërtoi të fusi një pajisje celular dhe ai realizon komunikime. Po pajisje celulare, mesa kam parë unë për burgje hyn rëndom, hyn, sepse kapen, po kapen, po në nivel, në bazë nivelit të rrezikshmërisë personit kush i përdor dhe për çfarë është përdorur, ky relacion i quhet prokurorisë, i quhet spakut, dhe pastaj prokurorët e posaçëm vendosin nëse ja propozoi ministrit të drejtësisë vendosjen në 41 bis apo jo. Apo jo. Pra, vlerësojnë vendosjen apo nuk e vlerësojnë vendosjen. Pastaj ministri i drejtësisë, i drejtorit të institucioneve të tjera dhe sigurisë, policisë së shtetit dhe agjencive të inteligjencës, të cilat i konfirmojnë qendrimin e këtij të dënuarit, pra raportin e tij me ligjin apo me aktivitetin e tij. Përderisa kemi vetëm 2 ndër 5700 burgosur, tregon që ka një procedurë shumë strikte. Po shumë strikte, ne kemi disa të tjerë të që i kemi në proces vlerësimi. Dhe shikojmë se si do të... Se si do të... Përveç frigoriferit, televizorit, pajisjeve tjera që janë të lejuara, i lejohet interneti, jo, kompjuteri, jo, jo, asgjë? Jo. Ne kemi dhomat të posaçme, pra kemi marrë një rekomandim nga CPT-ja për të krijuar mundësinë e aksesit, kryesisht ky standard u vendos gjatë kohës së pandemisë, dhe të dënuarit kanë mundësi që të konvertojnë takimet e tyre fizike me takime virtuale. Ah. Për shembull, nëna një dënuarit apo nuk kanë mundësi të navigojnë internet, jo, të kanë mundësi, janë dhoma të posaçme, po, që janë të lidhura me internetin, këta shkojnë, realizojnë takimin aty 30 minuta, jo, por nuk kanë akses të lirshëm, jo, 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 nuk mund të përdorin kompjuter, iPad, asnjë formë komunikimi. Asnjë formë komunikimi, përveç se rasteve kur kemi nxënës në shkolla. Ne kemi një kontingent të konsiderueshëm të dënuarish, të cilët vazhdojnë arsimin 9-vjeçar apo arsimin e mesëm nga burgu. A, vazhdojnë arsimin nga burgu. Kemi një marrëveshje bashkëpunimi me Ministrinë e Arsimit, të cilë, me të cilët, sipas kurrikulave, si e bëjnë nga burgu? E bëjnë nga burgu, është një modular i tërë. Ne kemi te ky burg, për shkakun, ne kemi 12 punonjës social që kujdesen vetëm për këtë kategori të dënuarve. Ky është burgu më i rëndësishëm, po themi, paga shumë i sigurisë lartë që keni. Po, më i rëndësishëm. Çfarë është përbërja e burgosurve në burgun e Pekinit? Kryesisht në këtë burg edhe të paraburgosurit, jo vetëm të burgosurit, kanë profil të lartë kriminal. Pra, a janë për krime të rënda? Janë për krime të rënda. Nuk është për vjedhje, korrupsion, kryesisht? Jo, jo, përgjithsisht këto janë paraburgime që ne i mbajmë në Tiranë apo i çojmë në paraburgime të tjera siç është Fieri, Shkodra, Lezhë, Kuksi, që janë kryesisht para burgimit. Pra, tu janë persona që kanë krime të rënda. 128 të janë me burgim përjetëshëm. Sa është i burgosuri më i vjetër? Keni një statistikë? Ne, në fakt edhe ky është objekt që ne ja propozuam Ministrisë së Drejtësisë për ditën. Ne kemi të burgosur një pjesë e madhe tyre që nuk i shërbejnë dot vetes, dhe ne kemi që janë moshë të madhe, që janë në moshë të madhe dhe kanë humbur, kanë bërë 30 vite burg, 25 vite burg, 35 vite burg, janë me burgim përjetshëm dhe vazhdojnë të jenë në burg. 72 vjeç, 75 vjeç, 81, 93 kishin një ndurës. 93 të burgosur. Po, i burgosur. Çfarë kishë bërë? Me burgim përjetshëm. Me burgim përjetshëm. Vrasje. Shumica edhe brenda familjes. Janë 97, janë kryesisht në 97. Ai ka qenë, ai ka qenë moshë 68 vjeç, 70 vjeç kur është arrestuar atë. 93 vjeç në burg. Po pse ka një, un kam dëgjuar që ka një rregullore që mbi 70 vjeç nuk duhet të jenë në burg. Jo, në burg po u dënove me burgim përjetshëm. Jo, do jesh derisa të desësh burg. Patjetër, patjetër, se këta janë dënuar në një moshë tjetër. Është ligje parashikon, pra kodi e parashikon që nëse ai bën 35 vite burg fizik për arsye të jashtëzakonshme, me i mund t'i drejtohet gjykatës për të rivlerësuar qëndrimin e tij në burg apo jo. Kto i kanë i blen vetë të burgosurit? Kto i blen vetë të burgosurit? Po. Ne të gjithë shërbimet që ofrohen në burg që ofrohen online, të gjithë dyqanat e burgjeve tashmë janë mbyllur, nuk ka më dyqane në burg që ofrojnë shërbime. Ai hyn nëpërmjet një tableti dhe një punësuar që është në burg për çdo 100 dhe dhe porosit çfarë të dojë. Po i burgosuri që është më i vjetër në këtë burg, që ka ardhur ndoshta që prej viteve 2000 ka. Ne qarkullojmë të burgosurit, i qarkullojmë periodikisht, pra të burgosit sigurisë lart i transferojmë për arsye sigurie nga një burg në një burg tjetër. Për të mos krijuar dhe nuk e di saktësisht moshën që mund të ketë 67, 70. Jo, flas që kanë mbi 20 vjet në këtë burg, që kanë mbi 20 vjet, mbi 25 vjet patjetër që janë që prej momentit që është hapur, që kanë ardhur në këtë burg me dënime, që kanë vuajtur dënimet në burgje të tjera dhe vazhdojnë të vuajnë. Dhe vazhdojnë të vuajnë këtu. 30 vjet, 35 vjet.
market. Po, gjithsesi këtu janë dënimet më të rënda pak a shumë. Këtu janë dënimet më të rënda pak a shumë. Kemi edhe nga banda e 97-s? Kemi nga banda e 97-s. Pjesa më e madhe e atyre që me burgin përjetshin janë nga banda e 97-s. Janë nga banda e 97-s, burgin e përjetshin. Kjo është menca. Kjo është kuzhina në fakt. Kuzhina. Si e? Si kalon? Si ke qenë? Si e qënë? Si kaluat? Mirë. Ne këtu kemi gjithmonë një shef kuzhine, si që është edhe shefja tani, pra kjo është kuzhinjerja, dhe pastaj kanë ndihmësat e vetë që janë të dënuar, të cilët ndihmojnë. Janë ndihmësat e ndihmuar. Po, kemi një numër të konsideruar shumë të ndihmësa që ndihmojnë kuzhinjerën në përgatitjen e ushqimit. Sa ndihmësa keni? Lodhesh apo jo? Ne kemi dy ndihmësa. Lodhesh në këtë moment. Lodhesh. Po ç'a menyje, domethënë çfarë ju gatuani? Gjellë me perime me mish. Gjellë me perime me mish. Gjellë llojet e perimeve. Po shoni s'ka. E ka një meny kështu të caktuar ditë për ditë? Po, menu ditore. Menu ditore që sa herë ndron? Po, e ndron çdo ditë. Çdo javë ka ndryshuar, pastaj rifillon prapë javën e ardhshme. Pra ka një meny gjatë javës. Gjatë javës, po janë çdo ditë të ndryshme. Si kalon? Si keni qenë? Si ja çoni? Mirë. Si jeni? Sa na ju janë dënuar? Këto dy janë kuzhinjerët. Këto janë kuzhinjerët. Këto janë të dënuar. Si jeni? Nga e, si e, mirë, si galon. Sa jeni, sa e dënuar? Burgin përjetëshëm. Burgin përjetëshëm. Burgin përjetëshëm. Po sa orë punoni këtu? 8 orë. 8 orë, në ditë, në guzhin, po paguen? Paguen, me 25% të pagës minimale. Pra ne këto i paguen 10.000 lekë në muaj. 10.000 lekë në muaj për të punuar 8 orë. Për të punuar 8 orë. Ndihmës në guzhin, apo bëni dhe punë tjera? Po, punë tjera. Këto janë punëtorë. Kjo është punëtor karroce, kjo është punëtor pastrimi. Po shumë mirë. Punëtor pjesë kanë ardhur akoma, vini me. Vazhdojnë të vinë dhe punëtor tjerë. Po punëtor tjerë sepse kanë orarin e perimeve që qëronë. Në organizim kemi 40 punëtorë. 40 punëtorë. Që pastrim shërbime edhe në kuzhinë. Që janë pjesë e të burgosurë. Gati 10% po themi. Po. E të burgosurë merren me punë tjera. Domethënë me punëndimse, me shërbime. Ne kemi pasi numër të konsiderueshëm punëtorë që ishin punojës që paguheshin në administratë dhe duke që nga janari i vitit 2022 kemi futë mundësinë që pra nuk marrin më ditë shpërblimi, por të dënuarit paguhen. Paguhen ato. Fikse. Sa vjetë ke në burë? 7. 7. Sa vjetë ke? 7. 7 vjetë keni të dy, ha? Për bukim përjetëshemi të dënu të dy? Hetë si materet të shumë? Hetë. Të më tregosh pak? Falënderit. Kalofshi mirë. Çfarë do të pa? Unë du me pa, tani çfarë jep ti për të ngrënë të burgosurve? Ai ke gati. Darka është kjo? Nuk ka pasurë. Tani çfarë i shërbem për shembull një pjatë fasule? Po, një pjatë. Kjo është gjithë darka? Po. Ka djathë? Ka dhe djathën. Po. Fasule dhe djathë ka dalë. Fasule, djathë dhe bukën, a? Po, bukën e marrin që ndrej, po nëse, logaritët me normativën. Ja, punët e... Ja, punët e djathë. Tjera, ato e tjera, ato. Me qaj, reqel dhe qumësht. Qaj, reqel dhe qumësht është në gjesi. Dreka ka gjellë. Po. Gjellë. Dreka ka gjellë. Po. Ka makaronët. Ose i ditë e pilaf, se kësho është menuja. I ditë i bimë. Ka dhe gjellën me perime dhe makaronët? Dy pjatët, dhe më thërë. Drekën kanë dy. Dhe në darë kanë pjatën. Kanë fasullën, gjellë edhe djathën. Po, edhe djathën. Frutat, qumshi, frute, gjarpi, njerën 5 ditë. Njerën 5 ditë. Njerën 5 ditë. Edhe këtu... Se nuk kemi sasi të ndarë. Jepet në bloj, është një sasi e konsiderushme që e përdorë për 5 ditë. Po, pa tjetër, pa tjetër. E racionon vetë për... Menu në ushimit e kemi këtu. Ku e kemi nun? Po, me martë. Sot kisha spinaq për drekë. Baza spinaqës. Gjell me spinaq, plus qep karota. Qep karota. Kjo është po. Plus pilaf. Po. Edhe buka. Po dhe buka. Në darkë është fasule. Fasule djathë. Edhe djathë. To janë ditët tjera. Ditët tjera. Pas taj vazhdojnë e prentja, është lunë e tjera. Po, e vazhdojnë me diljata, shofirë kotë të ejnë në qarkanë. Pra qumë është vezë gjallë për qelë qaj buka e mëgjesit. E kanë si normativ për bitë, po, për t'i ndarë pasaj. E mojë mirë 5 ditë. Ato i merë, po. Dhe pastaj gjellë me bizele, pilaf makarona. O, pilaf o makarona. Makarone pra, si edhe bukën. Gjellë bizele, karot, po baza është bizele. Baza është bizele. Gjellë me perime dhe baza është bizele.
Po fasulet nuk i ndaken në darkë. Jo, fasulet jo, i kam. I bënit mira fasulet? Po jam e provoj. Po jam e provoj, a i bët mirat e se të provoj unë dhe të burgosur dhe se është gjunaf ti t'ja hanjës, t'ja ha dhe i lukë më pak. Jo, jo, se nuk ka shto. Jo, jo, i prekim. Po me e pa ati, me e provoj. Po hajde ma sil një lukë e rëta provoj. Me një pjatë, me një këshu. Po s'do e qusht e gramatura e burgosurve se... Ja, pa, pa, m'jep nga pjesa jote, se t'i ha. Fasule, shovim tani si i shërbin. Po këto, këto, nuk kam problemë. Nuk kam, a, këto i këto, këto... Një sekundë, se ta e shërbin vetë. Edhe pjata është plastike. Çdo gjë është plastike. Çdo gjë është plastike. Kjo është darka që shërbehet në burg. Mira i paske bëjë, paske u di që kripë më shumë duket. Po caj durë me kripë më shumë, caj nuk e durë më shumë. Ime nuk e di, vajtë si e shë janë dhe. Ti e kundra kripës, me sa të kam gjuhë në televizion. E, nuk e kam shumë qepë, në shekerin jam mirë. Kam gjuhë në televizion, për i? Lumë shënduar, lumë shënduar. Hajtë bëjë mirë. Lumë shënduar, falim shënduar të jetë. Miro pashëm. Se ka qenë një problem së fundmi dhe nga gjykata europiane çështja e para burgosurve në Shqipëri. Pra duket që ka shumë para burgosur që më pas edhe mund dalin të papafajshëm dhe të lirë, ti duhet edhe ti dëmshpërblesh më mbrapa një pjesë. Çfarë raporti janë të burgosurit me të para burgosurit në Shqipëri? Të para burgosurit me të burgosurit janë në një raport të shtrejtë. Në shkuptim, ne kemi sot 2200 të para burgosur dënuar me vendim forme prerë, ndërkohë që kemi 3300 me operacionin e fundit të paraburgosur. 3200 janë me vendim forme prerë, 3000 ca janë me paraburgim? Në fakt, regullë europiane thonë, numri të paraburgosurve të duhet ishte 25% e numri të dënuarve. Numri të dënuarve, po kjo është standardi. Pra, ky numër mes paraburgosurve dhe dënuarve, ky raport na prodhon që ne duhet kishim në sistemin e burgjeve 750 veta maksimumi si të paraburgos. Kemi 3300. Pra kemi 2006. Pra keni 1 me 1.5 gati. Oh. Pra për një të burgosur me drin formës prerë ju keni 1.5 paraburgos. Pra ne kemi që mund të dënohet, po mund dali pafajshëm, po mund të lirohet. Ne eksaktësisht ne kemi 2500, pra në kuptimin statistikor të gjës, ne kemi 2500 paraburgosur në burgje më tepër se ç'duhet të ishin. Dhe këto 2500 veta prodhojnë një kosto financiare për sistemin e burgjeve rreth 22 milion euro në vit. 22 milion euro në vit? Po. Përveç problemeve të tjera... Po, që siguria, që duhet i ruash, duhet i mbash... Vetëm kosto financiare për t'i mbajtur brënda këta njerëzit është 22 milion euro në vit. Po persona që kanë problemet, smundjeve të vështira, smundjeve mendore... Ne kemi pasu udhërëfyës në punën tonë avokatin e popullit. Avokati i popullit ka qënë si ai arbitri që tri, si ai trajneri që tri me Çekangshu. Kemi normalizuar shumë procese. Tashmë jemi në një diskutim me Ministrinë e Shëndetësisë që tashmë smurët e shëndetit mendor me mas mjekësore, që ne kemi 32 gra në qënë spitalore të burgjeve dhe 430 të tjerë të akomoduar në burgun e Shënkollit në Lezhë, por që nga viti 2012 ata duhet të ishin nën administrimin e Ministrisë Shëndetësisë, gjë që nuk ka ndodhur asnjëherë. Tashmë me vizitën e fundit që kishim nga CPT-ja u lanë rekomandimet definitive dhe pas një urdhri të përbashkët me Ministrit të Shëndetësisë dhe Ministrit të Drejtësisë, që u morën dhe u ndërmorën gjithë masat. Tashmë jemi në diskutimin me Ministrin e Shëndetësisë dhe me sekretarin e përgjithshëm aty dhe po bëjmë gjithë proceset për t'i dërregulluar po, dhe për t'i çuar tek Ministria e Shëndetësisë. Pse ka kaq shumë para burgime në Shqipëri? Këto janë vendime që i jep prokuroria dhe po pse nga cila logjikë? Kan frikë që ikin, kan frikë që largohen, kan frikë që nuk e buajnë dënimin në momentin se mund ndiqet në gjendje të lirë dhe në momentin që dënohet dërgohet. Çka ka një anomali sistemi. Secila është anomalia, kjo besoj se duhet të vlerësohet nga institucionet të përkatëse që është prokuroria dhe gjykata. Ata duhet të marrin vendim. Faleminderit.